Gjatë një takimi me student të Universitetit të Shkodrës, Ministri i Brendshëm Sander Leshaj shprehu vullnetin për të rritur kapacitetet e mbrojtjes kibernetike. Për këtë ai nënvizoi vëmendjen që i është kushtuar specialistëve të IT-s për t'i tërhequr në radhët e policisë. Pse kemi marrë informaticienët që i kemi kërkuar? Sepse duam të adresojmë një çështje shumë të madhe që ka të bëjë me krimin kibernetik. Dhe na duhet ekspertë këtu. Sigurisht duan këtu, duan jashtë, duan kudo. Por do të ishte një fushë shumë e rëndësishme, e cila e para mund të bëjë objekt për diskutime tuaja, për edhe për mësim në kurrikulat tuaja që të trajtohet kjo, që është një çështje shumë e madhe. Më shumë se 580 studentë të diplomuar me rezultate të larta kanë aplikuar online për të bërë pjesë e policisë së shtetit. Hapi i radhës është përzgjedhja e 150 kandidatëve fitues që në fund të një programi intensiv do të gradohen nën komisar dhe do të shërbejnë në detyra specifike për hetimin e krimeve.